e cila pas publikimit të vitit të kaluar ka patur një vit të suksesshëm, madje libri i saj është lexuar edhe është le të themi promovuar edhe në Harvard, ka qenë në pjesë të ndryshme të Amerikës për të promovuar po ashtu. Dhe në këtë rast nuk do të mungonte as muzika e bukur shqipe. Dy mike me njëra tjetrën kemi shumë kënaqësi t'i kemi këtu në studio autorin shqipe Sulemani dhe Arjeta Zhuta. Mirë se vini. With that cream, baby, pour it sweet on me, baby, shade it. We can cook up, we can serve up when we hook up, just you and me. With that cream, with that beat the serving. Shifa Arjeta, mirë se erdhët, kënaqësi t'ju kemi këtu. Mirëmëngjese. Shumë faleminderit që ju kemi këtu. Mirëmëngjese. Ti anisët mëngjesin sot? Mos pyet, no. Mos pyet. Ka qenë pak hektike. Si gjithmonë kur jemi në Prishtinë, kemi shumë plane. Dojmë të eksplorojmë qytetin, po gjithashtu të shohim shoqnin, familjet, po koha shumë e kufizuar. Sa e di vini shpesh në Prishtinë, ju pëlqen apo jo? Po, unë e vi shumë shpesh, se vërtet edhe është një qytet që është i mrekullueshëm, po Arjetën për herë të parë mbas 13 viteve kemi këtu. Po, se më origjin jam nga Veleshta Strugës, nga Maqedonia. Jam edhe kushrinë ka ardhit. Edhe kështu që si jam konë gjatë ko, po shumë po pëlqen. Definitivisht e keni shijuar shumë, me edhe ma të rast, ma të raste që na ka rënë medalje dhe ne. Po, normalisht, kur vim për gjërat bukura, edhe kalon bukura. Po, jam, Shipe, ka qenë një viti bukur, edhe një viti mbarë me librin të cilin ti tashmë e ke në dorë. Aty, Bardhë dhe Bekim, që vjen në tre gjua, po jo, në Shqip, në Gjermanisht dhe në Anglisht. Ashtu është ardhi. Si ka qenë kjo eksperiencë dhe kjo promovimi që është bërë në vendet të ndryshme ku ka shqiptarë në diasporën shqiptare? Ka qenë shumë çudi e madhe për mua që kur e kam shkruajtur librin, motivi ka qenë ta shpërndaj fjalën shqipe në botën anën ban, po që vërtet ndodhë tani ashtu, që jemi të ftuar randej në Zvicër, në Gjermani, po tani edhe në Harvard, në Amerikë, ka qenë vërtet një mrekulli dhe të regon më shumë që kultura shqiptare kërkohet në gjithë botën, që gjitha ta shqiptarë që janë në diaspor, prapë se prapë nuk e kanë harruar vendin e tyre dhe ajo është shumë bukur ta shoh. Po besoj që edhe historia e librit është bashkëngjitur edhe nga shqiptarët tjerë të diasporës, sepse është një lloj autobiografie, është një vajzë nga Kosova, e cila del jashtë vendit, kur sukseset ndaja, por prapse prap në një farforme ose në një tjetër nuk ndihet e përmbushur. Definitivisht kritika më e madhe gjithmonë ka qenë nga lexuesit që e gjejnë veten në këtë libër, se besoj që çdo kush që jeton aq larg prej vend lindjes, apo është dikush që vjen nga Struga e jeton tani në Prishtinë, apo dikush nga Prishtina që jeton tani në Zvicër, e ndjen atë mungesën e rënjeve. Po, libri besoj që edhe ka pas shumë sukses, sepse i kemi do tregime shumë bukura, që tani edhe generata jo ndoshta pak se pak ka fillu t'i haroj, po që edhe në kohën e sotit kanë kuptim shumë të vlefshëm. Cilat janë disa për atyre historive që letemi kanë më tepër kuptim për ty, edhe pse gjithçka që është e shkruar në atë libër e ka kuptimin e veçantë apo jo? Definitivisht, po më marr një të shkurtër, si për shembull do thënë që i kanë Gjakovart, që edhe në kohën e sotit çdo herë më përmend babi, kur don Gjakovari me të nem thotë të rrit mendja. Është diçka shumë çesharake, por është e vërtetë se vrej tani edhe tu jap intervista, tu dal në publik, që duhet të jesh për toke. E ke parasysh gjithmonë këtë thënie, po, ke vatë në vesh. Mos rritet mendja, sepse tani i humbe dhe gjithë shka që të ofron me njerës. E përket kam shoqëria aq të mira që më përcjellin në këtë udhtim, që jo vetëm më mbajnë për toke, po edhe më përkrojnë ekstremisht. Me artin e tyre, po edhe me prezencën e tyre. Si ka qenë për juve, si mike në ngushtë Arjeta, tregon pak, e ke shëtru Shqipën në farforme edhe gjatë promovimit librit, por edhe jeni mike që sa kotashme? Po pra, prej momenti që me këtë rëgu idejnë, dhe më thonë për librin, une kam përkra 100%, mos më thonë 1000%. 1000%, definitivisht. Edhe jam shumë krenare për Shqipen, për shoqen teme. S'kena motrat të dyja, po e kena njërën tjetërën. Shqo që... Mos të emociononi me më njështë. A, për emociononi. Kemi disa tjera. Arjeta, ti po ashtu përveç mitësi, se ke ndjerë edhe librin, se
se po ashtu je një vajzë që je rrit në një vend tjetër dhe pastaj familjarisht keni shkuar në një vend tjetër dhe ai malli për Adeon apo për traditën, për kulturën shqiptare, sërish ka mbetur aty apo jo? Po, ne familjarisht çdo herë jemi mallzu për vendlindjen, edhe kemi me këngë, me art, jemi mundu me mbajt pak ata tradita që kemi në shqiptar. Patjetër, po edhe nëpërmjet vizitave, si gjithmonë gjatë verës mërgjimtarët kthehen këtu edhe mundohen që të çmallen. Ndërkohë Shipe na trego pak si shkojnë në Harvard, është një nga universitetet më prestigjioze në botë që ka një emër të madh dhe të promovohet libri aty ose të lexohet ose të ketë pjesëmarrës nga ky vend është gjë e madhe apo jo? Kanë qenë ndera më e madhe, besoj, një jetën time që kam pas rastin që shkoj të shoqata e shqiptarëve po edhe të lexoj para ose në një universitet me emën që e njeh gjithkusht në këtë botë. Sidomos sepse prindët tonë kanë dhënë shumë sakrifica për të arritur të dalin të jetojnë në mërgim, edhe pse zemra ju ka thyrë, por me qëllimin që ne kemi potencialin të shfrytëzojmë. Kur i tregova mamit që do shkoj në Amerikë, në Harvard, për të lexoj atë fjalën që e kam shkruar për vendlindjen tonë, ka qenë një moment ëndruese. Dhe kur shkuam në Harvard, ma në fund, më vdiq babgjyshi një ditë më parë. Dhe isha aq larg nga vendlindja, prej familjes, por mendimi që fjalët e tina tani shpërndahen aty, që ai në këto fjalë jeton edhe në të ardhmen, pak ma ka marrë dhe atë malë. Do në që si shte fizikisht aty s'pako nga ana emocionale dhe e këndë njërë që është afërte emocionalisht. Definitivisht ashtu ishte. Kjo është edhe një tjetër plagë e, le themi, e mërgjimtarës atyre që e të njërë, sepse ndë njërë nuk mund t'i shohin shpesh të afërmit e tyre dhe pastaj ndosë që si kanë. Paka shumë ka ndodhë në rastin tënë, por gjithsesi ti të pak të një lumëtur që fjalet e ati po i përçon në përbota, po jo, dhe kjo të mbush bese. Definitivisht, nuk jenë vetëm fjalet e ati, po unë takoj shumë njerës të ndryshëm, edhe këtu kur hypi në taksi, i tregova edhe arjetës gjdo herë, kam shumë qef me him biseda me njerës, sepse nuk është një bised këtu që nuk është të veçantë. Është gjithkush tjef diqka me vete, dhe kjo është esenca e librit. Gjitha ato takime që përshkruan, ka ndodhë me një mënyrë ose me një tjetër, është vërtet që edhe dikush që vjen në Kosovë ta përjeton atën edhe ta vërteton që është vërtet një bekim tjesh edhe këtu. Definitivisht. Po, brande. Se kemi një që pritë e zdi, ku ti qënë të njëri tjetë. Po, vëse që gjatë këti viti ke marë komendit shumë të asaj përket librit, cilat janë dështë ato që i kemë më në mendje komendit nga njerëzit cilët e kanë lexue dhe cilët kanë marë diçka nga libri. Po, ka qenë shumë komendit të ndryshme prej një babe që i ka fëmijët gjysë shqiptarë, gjysë zvicranë që nuk e kanë gjetur vete në kulturën shqiptare dhe në basandeje kanë lexu librin dhe i kanë të regu babës tani jemi gati, tani njoftojmë kulturën tonë, që ka qenë një moment shumë prekse, po normal edhe gjitha ato shqiptare, shqiptarë, me shkuj që i kanë lexuar që kanë thonë, a, okej, nuk e kam ditur që jeta për femna shqiptare është kështu. Jemi rritur komplet ndryshe, do me thonë edhe arsimi ndaj fëmijëve, apo janë djem, apo vajza ndryshon shumë, si besoj edhe këto në Kosovë, po edhe në mërgjim. Po edhe diçka që shumë me plëcon me gzimë është që Zvicranët, Gjermanët, Amerikanë që i lexojnë dhe vendosin të vinë në trojët shqiptarë dhe të shojnë me svitë të tyre këtë kulturë që është e përshkruajtur këtu, të provojnë edhe vetë tradita të oda, ushqimore, muzikën, e gjitha tjerat, ajo është besoj edhe një aspekt shumë i bukur. Pa tjetër, kompletohet pas ta i gjithë kjo rrugëtim. Me qemi tek muzika, po ashtu është ndërthurur shumë, Arjeta vetëm pas pak me një kitarist dhe këngtar tjetër të talentuar do të nga shëqërë me këtë pjesë, si është bërë kjo ndërthurja muzikës edhe shëqëris, po edhe veprës, po ashtu Arjeta. Më mirë shqipja me shpegu. Se sa e qudiqme është me ju drejtu, do me thënë Arjetës këtu në emision. Po, si që thash më parë, muzika është një pjesë e madhe kulturës shqipe, edhe shqipja e ka lidhë, do me thënë muziken, e ka... është një liber, po, që që... Normalisht përveç vargjeve, ti e këndonë. Po. Po se edhe ka qenë shumë e rëndësishme të integrojmë edhe këto aspekte si kur kënga, që e ka pas një vlerë shumë të madhe për diasporën. Nuk ka qenë
para 20 viteve si që është sot me Viber që jemi në kontakt konstant, po kemi qenë shumë larg familjes tonë, jo vetëm në kilometra, po edhe me ndjenje. Nuk ka pas kur farë mënyre të lidhësh me vendlindje, përveç këngëve që i kemi marrë me vete dhe që i kemi këndu atje. Unë e maj men që ti më pa të tregu kur i një ardhë nga Macedonia. Me FHS, Gzim Nika. Po, edhe e qaj jetë që na ka bashku është që jemi bë bashk dhe kemi këndu. Dhe pa tjetër ka duft edhe ajon. Normalisht ndjenja është luftuar edhe me këngë, sidomos pasaj këngë patriotike. Që t'japi një emocion tjetër. Edhe shqiptarët më shumë se kënga e ka bashku gjithmonë, ka qenë e momente kur gjithë bashkë kanë bua dhe kanë shiu në maksimum. Shqipe, libri dhe të promovot e këtu dhe të qkoj në disa procese dhe këtu në Prishtina, po jo, si dhe të bashkdoj kjo pjesë? Po, tani libri u shkruajtur në gjermanisht së pari dhe tani u përkthye në anglisht dhe shqip, po tashit vjen edhe pjesa e dytë, se në librin e parë Shota, personi kryesor, vjen në Kosovë, thonë në Shqipëri, Macedoni, Malësi, dhe kthehet me një mesazh shumë të fortë në Zvicër, po tani puna tek fillon. Mesazhi që e merr nga libri i parë është, kur don të arritë që diçka mos u bë e varur për i dikujt, po arrite vetë, merre fatin në dorë. Si thojnë ana, po tani historia e saj duhet të vazhdoj. Dhe të vazhdoj ande. Po, në librin e dytë kam një temë që e kam shumë për zemër, se besoj që shumë njerëz që jetojnë në diasporë e kanë atë konflikt, sa shumë duhesh të bësh për kulturën tënde për të jesh prapse prap ose të ndihesh si shqiptar. A ndryshon ajo kur martohesh me një partner që nuk është shqiptar, ai më pak shqiptar tani dhe këto pyetje dua patjetër tani ti sjell edhe në librin e dytë. Do jetë shpejt gati libri i dytë? Po, besoj që në gjuhën gjermane do del në vjesht dhe tani në pranverë shpesojmë edhe në gjuhën shqipe. Vazhdojmë pasaj procedura njëtë si libri i parë. Këtu në Kosovë do t'jetë në shqitje, do t'mund t'a marri njërzi gjitha ta që janë të interesuar si mund t'a gjenë librin? Libri është në Albas, shtëpia botuese e botuar, po edhe në Dugagjini Bookstore në Prishtinë e gjeni, kështu që edhe aty keni mundësi t'a lexoni në gjuhën shqipe. Barë dhe Bekime e keni tashmë në gjuhën shqipe dhe mund t'a gjeni në këto pika shitje këtu në Prishtinë. Shqipe, ne urojmë shumë që shkojmë barë dhe definitivisht do t'kemi edhe tek libri ditë, tek pjesa ditë. Shumë faleminderit. Por nuk kemi mbaruar këtu, sepse si që thamë, do t'kemi dhe muzikë. Arjeta na flet me muzikë. Arjeta na flet me muzikë, sepse ndërlidhet me librin, apo jo. Vajta Kalova dhe mora fjale preferuar a ime më në fund dhe këndohet këtu. Për qepin të ndonjë. Por para se të shkojmë atje, taftëm njërë edhe atë kitaristin që në ka ardhur me mëngjes dhe më ka bërë një derë shumë matë. Cilin e kemi për herë të dytë sot. Është një kitarist dhe këngtar shumë i talentuar, Arjet, skena për juve dyve, sot. Ne dhe të shihem këtë dy pika muzikore, kemi fillimisht Vajta Kalova, pastaj mora fjalë, derisa atë merrem vesh dy këngëtarët me vefte. Mevi, edhe njërë shumë faleminderit që je këtu me ne sot. Arjeta, skena është për ty. Faleminderit shumë. Vajta Kalova, gjithka Gjeta si Shqipërina Vajta Kalova gjithka labrina Asku nuk gjeta si Shqipërina Dy manu shaqe në dorën time Jas gjatë Arë breshësime Dy manu shaqe Në dorën time Jas gjata njërën Arë breshësime e ndalu pak se shtë vërtetë se zemra ime
Se zemra ime, se zemra ime je ti vece. Falinderit. Që legjën e darit ti këndoj, ti këndoja dhe mja sharit ti këndoj. Tash sa vjet, tash sa vjet se shepri kazin dhe qakun. Tash sa vjet, tash sa vjet se shedrenicen. Tash sa vjet, tash sa vjet dhe Mitrovicën, tash sa vjet. Qo atë, qo po të thojnë zoqët e malit dhe bilbila. Qo atë, po të thonë lullet, të thonë dhe të rimat. Qo atë, po të thonë kongët, të thonë dhe të rimat. Qohu shpejt, qohu shpejt, mas vit e vari, thot na në lokja, qose mi jat. Ta flahadit i balin e toka, qose ty të kërkone tan Kosova, ty ade. Mora fjall, me i thurë kanë bashkë legjën e darit. Ti këndoj, ti këndoja dhe mja sharit. Ti këndoj. E ti them, e ti them se gjaku i ti është vetë liria që ka ardhë në Kosovë e bri qevdërinit. Kjo liri ja fladit i balin e trimit, ja fladit.